Почему дали изменения председателя Kosovo posljednjih politike prejšnje prejšnje da pristimamo dogovarjanje Beta Baloši Berisha. Beta super aktualist situata nel coronavirus in SAS numeri di predove v Štavongorju ne masa počevelis pod izolin. Përshëndetje, nuk di të kurve me koronavirusin në Kosovë është 91, rasti i fundit ishte në Vërën, ndërsa 36 persona po qëndrojnë në klinikën infektive për të kuruar, derisa të tjerë po qëndrojnë për shtëpitë e tyre. Janë edhe 5 persona të tjerë që gjenden aktualisht në klinikën infektive, duke pritur rezultatet nëse rezultojnë pozitiv ose negativ me koronavirus, derisa me ndryshimin e masave të kërkuara nga qeveria e Kosovës 17 ku ndalohet dalja e qytetarëve dhe automjeteve ka respektohet në masë të madhe. Kemi 41 arrestime në 24 orët e fundit, ndalime të policisë më falni, por deri në orën 17 po bëhet dalje e qytetarëve përsëri në masë të madhe. Ka shumë qytetarë që po dalin në rrugë dhe nuk ekziston vërejtësi deri në orën 17. După Gjeta, numesc kësaj situate një tjetër temë e nxehtë në Kosovë është edhe situata politike. Si janë përgjigjur partitë politike thirrjes së presidentit Taçi